Poeti zviceran Bet Brehbull është laureati i çmimit në Infrashri. Çmimi ky që ndahet në kuadër të festivalit ndërkombëtar të poezisë Ditët e Naimit. Sipas kryetarit të jurist të këtij festivali Imer Çiraku, veprat e këtij shkrimtari gëzojnë prej kohësh njohje të gjerë mes lexuesve dhe kanë marrë vlerësime të shumta nga kritika letrare. Dua të bëj me dije se ky autor është një nga shkrimtarët mjaft të njohur të gjuhës gjermane në Zvicër. Ka lindur në vitin 1939 dhe aktualisht jeton në Frauenfeld të Zvicrës. Është autori një vargu të gjatë veprash letrare, të cilat deri më sot përmbledhen në rreth 22 vëllime dhe konkretisht në poezi, në romane, në tërgime, në letërsi për fëmijë. Kohëve të ndryshme, autori i kësaj krimtarie të gjerë dhe me dimensione të larmishme zhanërore dhe stilistike ka fituar disa çmime letrare. Pre disa vitesh ka krijuar dhe drejtuar një shtëpi botuese në Zürich të Zvicrës. Këtu ai kontribuon prej vitesh edhe me njohuritë e tij në litografi dhe në fotografi, për të cilat qysh në fillimet e jetës së tij kishte ndjekur edhe kurset përkatëse të shkollimit dhe kualifikimit. Në ndërkohë, drejtori i festivalit të poezisë Ditët e Naimit tha se festivali mbahet nga 18 deri më 22 tetor në Tetovë, ndërsa një javë para festivalit do të shpalosen detajet.